Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha denoncoi se Olsi Rama, vëllai i kryeministrit Edi Rama dhe Amant Josifi janë ndërtuesit e skemës korruptive me Bitcoin, ku kanë mashtruar mbi 200.000 qytetarë europian, duke u zhvatur 2.4 miliard euro. Në konferencën me gazetarët, Berisha bëri me dije se kjo skemë mashtrimi u bë shkak për largimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Gledis Nano, dhe kreu të shish, Helidon Bendo, të cilët morën informacion për këtë skandal ndërkombëtar. Kjo skemë piramidale në të cilën thuhet se janë vjedhur mbi 200.000 qytetarë europian në Spanjë, Gjermani dhe Itali, grupi Milton në Shqipëri ishte direkt në patronimin e Olsi Rams për rjedhoj të Edi Rams. Ish drejtori përgjithshëm i policis u shkarkua vetëm sepse ai informacionin që mori nga partnerët e dërgoj në destinacionet e duhura. Helidon Bendo edhe ai duket se largimi me urgjenci ti nga shërbimi informativ kombëtar ka lidhje me këtë super skandal ndërkombëtar. Berisha hodhi akuza edhe në drejtim të Spakut, i cili sipas tij kontrollohet nga Edi Rama, pasi për Josifi nuk nxori urdhër arrest, edhe pse një vendim të tillë e kishte marrë Spanja, duke e vendosur në dieni dhe organet e drejtësisë në Shqipëri. E mbanin sekret që kërkon Spanja, ky vazhdo të punën këtu, e keni vetë parasysh. Se Spanja kishte lëshuar një urdhër arresti për Amant Josifin. Prokuror shqiptar konfirmuar se Shqipëria nuk kishte lëshuar urdhër arresti për Josifin, por shtuar përderisa një shtetas shqiptar kërkohet ndërkombëtarisht nga autoritetet e huaja, ai person kërkohet patjetër nga Shqipëria, po pa urdhër arresti. Ky artikull damkos në mbar botën skapin si një organ totalisht i kontroluar nga klani mafioz Rama. Sali Berisha u shpreh se ministri i brendshëm Tauland Balla është një me krimin, pasi së fundmi liroi edhe shoferin e shefit të komisariatit të Librazhdit, i arrestuar për trafik droge. Lirimin nga Tauland Balla të shoferit të shefit komisariatit Librazhdit, i cili u arrestua si trafikant droge. Policia në komunikatën e vetë ndonë se njoftoj arrestimin, por nuk njoftoj se ky ishte shoferi i shefit komisariatit Skuraj, sepse drogën aje bënte për shefin e komisariatit. Sa asnjë nga baron të drogës nuk janë cenuar as pak. Nuk po ndalem faktin tjetër se ata 200 që thonë mund t'jen 15. Nuk janë të zotë të shpallin listën e emrave të arrestuar si që kanë detyrim. Lideri opozitës paralajmëroi protestat të fuqishme dhe të qëndrueshme ndaj qeverisë Rama, e cila sipas tij gjatë këtyre viteve i ka vjedhur qytetarët shqiptar. Kjo do të jetë një protestë një lloj krejt tjetër. Kjo kërkon një përgatitje të plotë në radhë parë psikologjike, politike, të gjithanshme dhe pastaj kur të filloj nuk do të nërpritet.